Edhe mister, të hënën luani një ndeshje me Vllazninë, si vjen skuadra para kësaj sfide? Po, tani prapë filloi kampionati, të henën ti e drejtë, kemi përballë Vllazni. Një ndeshje shumë e rëndësishme për ne, një ndeshje derbi, sepse Vllaznia është në vendit parë, me një pikë më shumë si neve, neve në vendit dytë. Do të thonë një derbi, një ndeshje jam sigur prap interesant për tifozat edhe ne jemi gati për henën. Një ndeshje direkte, nëse fitoni merrni vendin e parë, a ka ardhur koha që Elbasani të marrë kryesimin? Neve do luftojmë fort, neve do luftojmë fort si gjithmonë për qyteti, për fanella, për Elbasani. Sigur një fitore do kënaqu gjitha, por pastaj kemi edhe 3 java të tjera, do më thonë, është një ndeshje shumë rëndësishme, por nuk është vendimtar. Do më thonë, neve edhe njëherë do luftojmë për maksimum, pastaj fusha do tregoj gjitha. Keni një thirrje për tifozët që sërish fillet janë të shumtë në këtë duel? Për tifoza unë nuk duhet të flasim shumë sepse ata ishte gjithmonë me ne, afër ne edhe është lojtar dumidet. Do më thonë, vetëm mund të them respekt edhe faleminderit për tifoza deri tani. Edhe pastaj të presim bashkë të henen do bëjmë një atmosfera bukur si gjithmonë tu në Elbasan.